Neptun, rrjeti më i madh i pajisjeve elektronike dhe elektroshtëpiakeve në vendin tonë është bërë gati që të presë fluksin më të madh të njerëzve, pikërisht këtë fundjavë. Dyert janë hapur në të 30 dyqanet në të gjithë vendin dhe në dyqanin online neptun.al për t'i bërë rrugë superofertave që vijnë vetëm një herë në vit. E dinë që shumë nga klientët tanë presin muajt e fundit të vitit për të bërë blerjet e tyre. Jemi këtu për t'i thënë që nuk kam se të presin më, sepse nga sot nis Black Friday në Neptun. Si që do edhe tradita, Black Friday sjell uljet më të mëdha të vitit në të gjitha kategoritë e produkteve. Nëse keni menduar të merrni një televizor të ri, tani është momenti. Bëni zgjedhjen tuaj nga gama e gjerë e pajisjeve elektroshtëpiake të mëdha e të vogla dhe përfitoni sa më shumë. Për veten kërko më të mirën dhe merr në Neptun smartphone-in, laptopin, aksesorët dhe gjithçka tjetër, pasi tek Neptun gjen produktin origjinal me çmimin më të mirë. Një maraton ofertash ku çdo kush mund të gjejë gjithçka me çmimin që do, pasi ky është Black Friday në Neptun. Nxitoni pasi një pjesë produkteve janë me sasi të limituar, bëni zgjedhjen tuaj dhe ju presim këtë fundjavë në data 8, 9 dhe 10 nëntor në 30 dyqanet tona. Dhe për blerje të shpejta dhe komode, mos harroni të vizitoni dyqanin tonë online neptun.al.